Atëherë, përshëndetje të nderuar teleshikues, teledëgjues në radio apo në televizion kudo që ndodheni. Ju uroj shëndet të gjithëve. Atëherë unë që po ju flas jam Suzana Hoxha ose siç quhet me emrin e artit, qelima tradicional Suzana Hoxha, e cila unë ku kam ardhur në panajirin e Sarandës të promovoj punimet e mia. To janë një art më vetë, të cilat unë punoj me dorë. Dhe konkretisht janë qilima tradicional, si që kemi pas punuar në natona, gjyshe tona, dhe unë tani kam filluar të ruaj traditën e të parëve ta. Si që shikni ka shumë lojë shmëri modelesh, ka të modele të vjetra, ka modele tradicionale, moderne, klasike, kemi shumë lojë shmëri. Veshjet ka, si që shikni ka panajiri ka shumë lojë shmëri, artizanësh, po afër kam edhe disa shoqe të tjera të cilat kjo zonja ka ardhur nga Kosova, po promovon veshjet. Sa unë jam me qëllima, tjetër me këto. Po, unë të marrë, për shumë konkretisht. Kjo është edhe qëllim, po e kam punuar edhe për veshjet tradicionale, dhe punoj edhe për veshjet tradicionale të Kosovës. Kjo, edhe si në fond, përsa kjo është një rëgjitë e punuar. Konkretisht, në këtë model e kam skicuar dhe e kam ideuar dhe. Në fiquar, kam arre në e modeli Zanës. Kam qëllima, kam qanta, kam shumë lojë shmëri, punimesh të ndryshme. Panajiri është një mundësi e mirë që ju ndihmon, panajiri i Sarandës si me ndonë? Panajiret si në Sarandë, si ku doj që naftojnë, për neve është një mundësi e mirë, sepse na jepët mundësi të një femi. Do jo të vetëm të promovojnë punën tonë, por edhe të njihemi me artizan të rinj, ku shkëmbejmë eksperiencat, punët, karmisitat, është diçka shumë e mirë në përgjithësi. Ju faleminderit dhe ju urojmë punë të mbarë. Faleminderit dhe juve që na respektuat.